Mirë, flasim pak edhe për kampionatin botror, sigurisht është ende herët, ka kohë deri në nëntor që do të jetë sigurisht që do të marrë vëmendjen maksimale. Një pjesë e lojtarëve të kombëtarëve janë të angazhuar dhe në kampionatet vendas edhe ligat e ndryshme, sa do të ndikojë kjo në ndeshjet e botrorit? Po, ne do të shikojmë një herë në çfarë forme do të shkojnë lojtarët, sepse është hera e parë në histori që një kampionat botror zhvillohet në muaj të tillë, pra në nëntor, dhjetor. Ndërkohë që gjithmonë ka qenë gjatë verës, pra në periudhën po themi qershor korrik. Në një aspekt do jetë më mirë për lojtarët sepse ato do të jenë në formë sezoni, pra jo të maksimalisht të lodhur. Madje mund të themi që duhet të jenë në kulmin e formës, sepse zakonisht kur bëhen përgatitjet në korrik e fillon sezonin ngushtë, edhe në shtator do një parë kohë lojtarët dhe ekipit marrin veten, dhe muajt nëntor zakonisht janë muajt ku ke formën më të mirë. Në periudhën për cilën flasim. Pra në këtë aspekt jo mund të ketë diçka pozitive. Pastaj gjithsesi si do përshtaten ekipet e lojtarëve në një periudhë të pazakontshme të vitit, por nuk janë mësuar asnjëherë, pra ishin traditë gjatë që nga viti 1930 deri më sot, që gjithmonë pra janë gati 90 vjet që duhet gjithmonë në verë. Pra ky ndryshim nuk është diçka e vogël, shikohet se do të jetë aklimatizimi e shumë gjëra të tjera. Mund të ketë presione të ndryshme në aspektin që aty mund të hyjnë grupe për drejtat e njerëzit, pra mund të ketë edhe shpërqendrime, po themi, ndaj ekipeve, sidomos nga ekipet kryesore, Gjermania, Anglia, këto janë disa vende ku janë shumë të forta këto grupet për drejtën e njerëzit, dhe që mund të ndikohet. Unë pres që kampionati të jetë i mirë dhe ka disa skuadra që do të pretendojnë në të vërtetë. Ku më në fund Brazili mbas disa vitesh duket se ka një skuadër të mirë, Argentina me Messi ne ka gjetur veten me ekipin kombëtar. Deri dje është një paradoks, deri para një viti, dy vjetësh, Messi kritikoi që ishte vetëm lojtari i Barcelonës edhe jo për kombëtarin. Tani duhet si më tepër po luajnë për kombëtarin dhe duhet që edhe tek Paris Saint-Germain ai më tepër po jep asiste që mos dëmtohet, mos lodhet, sepse i mungon një trofej i madh, siç është Kupa e Botës. Dhe është në një moshë tillë që o do ta marr tani o nuk e merr dot fare dhe nëse e merr mund të krahasohet me Maradonën. Në fakt për trofet flasim, ndërkohë që nëse nuk e merr atëherë do ta ketë shumë të vështirë të krahasohet me atë që bëri Maradona, flasim paktën për ekipin kombëtar të Argentinës, pra ku në Argentina jesh në rolin e një perëndie, pra gjysmë perëndie Maradona. Por në fakt kemi skuadrat europiane, pavarësisht se Anglia ka ato probleme, disa lojtarë nuk kanë luajtur siç duhet, kanë ngjitur nga formacioni, janë kthyer. Italia nuk është, po Gjermania është e fortë, Spanja është e fortë, Franca është gjithmonë skuadër e fortë, megjithëse ndoshta nuk luajnë futbollin më të mirë të mundshëm, siç e kishin në vitet 80, në kohën e Michel Platinis, por në aspektin e potencialit dhe të sigurisë lojtarëve dhe talenteve është një skuadër e madhe. Pra do të kemi disa skuadra që do të luftojnë për titullin botror dhe ne shpresojmë që gjithçka të shkojë siç duhet dhe të përshtaten me periudhën dhe me vendin, pra janë dy gjëra që janë jo të zakonshme në futbollin botror. Bledi, falenderoj shumë për intervistën. Kënaqësi si gjithmonë.